Me ekspozitën çka munde detaj, nuk munde tërësia, u prezantua para publikut Fjerak, fotografi nga Kumanova, Osman Demiri. Drita është subjekt primari fotografisë Demiri dhe mjeti me të cilin ai vizaton botën, vlerësojnë kritikët. Tek shumica e fotografive të kësaj ekspozite, ajo që shihet është vetëm një vijë horizontale e pafundme, si një infinit artistik. Janë gjithsej 30 fotografi dhe janë detaje të cilat un i prezentoj sonte. Pra, nga vetë titulli, shifet si janë detaje të gjërave të cilat i kam vërejtur në gjatë shëtitjeve të mija, gjatë jetës, po. Konkretisht, pra, me vetë faktin se askujt nuk mund t'ja tregosh një tregim të tërin, se sot është bota shumë dinamike dhe nuk kanë kohë njerëzit për ta prit edhe për ta dëgju të gjithë tregimin. Faktikisht, jam munduar që të prezentoj tregimet e mija përmes detajeve të vogla. Ekspozita fotografike karakterizohet nga imazhet surreale. Ajo që karakterizon këto fotografi janë imazhet e buta surreale, por te gjys janë gjyrat dhe strukturat magjike. Ekspozita Osman Demirit vjen si vazhdimsi natyrale e konkursit ndërkombëtar të fotografisë Focus, zhvilluar në Galerinë e Arteve në Fier, ku ai bashkë me kolegët e tjerë ka qenë prezent prej shumë edicionesh, i lindur në trojet shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Osman Demiri është specializuar për fotografi në Milano. Demiri është autori 10 ekspozitave personale dhe në grup në vende të ndryshme të botës.